Kjo fundjavë ishte ndryshe për 800 gjimnazistë të kryeqytetit. Ata morën pjesë në aktivitetin sportiv Cross Tirana 2023 të zhvilluar tek parku i liçenit të Tiranës. Qëllimi i kësaj gare vrapimi prej 2 km e gjysmë që përfundoi me 6 fitues është masivizmi i lëvizjes sportive në shkolla. Jetesa e shëndetshme nuk është një garë, jetesa e shëndetshme nuk është një kampionat, por është një stil jete të cilën ju duhet ta bëni çdo ditë. Ajo që neve synojmë është që jo vetëm të kemi një Tiranë të bukur, jo vetëm të kemi një Tiranë model në gjithë rajonin, por të kemi dhe një popullsi të shëndetshme. Dhe kjo bëhet falë sportit. Për dy sportistët Rauf Dimraj dhe Gjergj Muzaka, këto aktivitete duhet të kthehen në traditë të përvitshme. Devizja shpëton shëndetin. Shëndeti nuk është gjithçka, por pa shëndetin gjithçka është asgjë. Kemi gjithë këto kushte në parkun në madh të kombëtar të Tiranës për të zhvilluar gjithë këto aktivitete dhe shpresoj që këto aktivitete të kthehen të përvitshme. Ky aktivitet organizohet në kuadër të programit Tirana Kryeqyteti Evropian i Sportit dhe mundësohet nga Bashkia Tiranë dhe Kongresi Rinor Kombëtar.